Në ditën e dytë radhazi efektive të shërbimit zjarfikës dhe administrata zonave të mbrojtura në Shkodër po luftojnë për shtuën e flagëve të zjarrit. Në malin e Taraboshit, në orët e vonë të mbrëmjes, kanë arritur të shmangin rrezikun që ato po i bën në fshatin e Paqes dhe objekteve përreth, ndërkohë era dhe thasira kanë ndihmuar në prapjen e tyre dhe kanë bërë që flakët të ndërrojnë drejtim. Mesohet se prej orëve të parë të mëngjesit kësaj të diel, 2008 efektiv të shërbimit zjarfikës dhe punonjës ADZM-s po punojnë për shtuarjen e plotë të vatrës aktive, që fatkeqësisht vijon, por këtë herë shtrirë në krahun e kundër duke zbritur në pjesën ku jeton komuniteti i Rom. Specialistët që arritën të shohin flakët në pjesën e sipërme të Mal Taraboshit thonë se në 10 minuta zjarri është përhapur me shpejtësi ndikuar nga era fort, dëmi për dogoritë të mall, duke patur parasysh se janë djegur pempishe, disa vjeçare, si dhe mbjetë reja që ishin kryer vitet e fundit në zonën përreth. Kjo nuk është hera pa që Mali Taraboshit përfshihet nga flakët e mëlla, përgjegjshmëria duhet të jetë më e madhe dhe institucionet përgjegjëse veprojnë më njëherë në rastet kur këto zjarre janë të qëllimshme.